Kurti për 100 çerdhe në mandatin e tij. Për kënë e ki fjalën, Skënderaj? Për Sami Lushtakun. Ferit, Po a veç është e pak, vërtetë vetëm që pak, udhëhiqesh vetëm për Sami pak. Lushtakut? Nuk kisha pas dëshirë që tregoni programet, tregoni programet. Faleminderit, Mensuti po pre- Kurti kur është qeveri e Republikës së Kosovës. Po si ti si unë e kena? Si ti si unë e kena Kurtin? Nuk e kena ndryshe, është kryeministri jam, është kryeministri yti edhe i atij tjetrit. Ne thirrëm qeverin Kurti sepse Albin Kurti edhe qeverinë e Republikës së Kosovës, është njeriu më i votuar në historitë e Republikës së Kosovës. E dim. Është njeriu më i votuar në historitë e komunës Vushtrës. Prandaj ne e kemi kryeministër, jemi krenar që e kemi edhe kryeministër edhe lider, edhe e kam shtetin e plot të tij mi realizu krejt këto projekte, edhe që i kanë bërë si marrëveshjen në këtë bashkëqeveri, në këtë mandat qeverisës Ferit Idrizit, por edhe në mandatin tim si kryetar, gjitha do të bëhen realitet sepse kemi bërë një program në koordinim të plot edhe me nivelin qendror për projektet që është i zbatu, edhe kemi i zbatu në Vushtrri edhe niveli qendror i Republikës së Kosovës. Jo, unë deshta veç me tërhek një paraleli që kurrgjë se ka ma të afërt se unë, se unë e kam kryeministër. Edhe kum pas raporte të shkëlqyeshme me qeverinë edhe me ministrat. Flasim fakte që i kom marrë shumë projekte. E kemi po tek çerdhet se si ke qenë ti bashkëpunues me qeverinë e Kosovës, asnjë fshat i komunës Vushtrës e nderuar Jeta Xharra, asnjë komunë, asnjë fshat i komunës Vushtrës, në ndërkohë që komuna e Vushtrës i ka hiç ma pak se 66 fshatra, nuk ka çerdhe. Kë, si kryetar, edhe secili fshat ka prona publike ku ka mujt me dërgu kërkesë në qeveritë e Kosovës, e ka qenë e garantume që ka me ndodhë investimi, nuk e ka bo, sepse ju ka tut shefi i tij në Skenderaj me ju realizu premtimi i qeverisë Kurti për 100 çerdhe në mandatin e tij. Për kënë e ki fjalën, Për Skënderaj? Sami Lushtakun. Ferit, Po a veç është e pak, vërtetë vetëm që pak, udhëhiqesh për vetëm Sami pak. Lushtakut? Nuk kisha pas dëshirë një intelektual me lujt me këso letrash. Në vitin 2017, kur kam qenë kandidat për kryetar komune, thoshin nuk vete është ti, po i ndjeri tash Gani Imeri. Në vitin 2021, than Sami Lushtaku, tash apet ma pas ka këty. Tash në vitin 2025, do me thonë, mi kanë qitë do tjerë. Unë po ju tregoj kështu, din qytetarët e Vushtrrisë fort mirë kush vetet. Ato vetet ligji edhe unë e qëndroj prapa ligjit. Kështu që tregoni programet, tregoni programet. Fatkeqësisht, me gjithë respektin për kryetarin, për punën që mundohet me bo, nuk e lejojnë grupet parapolitike që i qëndrojnë mbrapa. E në krye të tyre e din gjithë Vushtrria si qëndron kryetari i Partisë Demokratike në Vushtrri, zoti Kurtan Kajtazi. Pra, nëse ai nuk merr vendim për një çështje, atëherë nuk mundet as me punësu dikon, as me shpall një tender, sepse kjo është një e vërtetë e hidhur. Pra, unë s'kisha dashur që leadershipi i Ferit Idrizit me ra në atë nivel. Mirë. Fatkeqësisht, unë Koha, mendoj që Xhevaire, po, radha e Feritit. mendoj se nëse- Radha e Feritit, akuza po bën, ndëgjoj replikën. Dëgjom. Por Ferit, koha juj, na e nali mikrofonin edhe nëse ju vazhdoni, nuk nihet, kështu që koha juj. Dëgjom. Nëse ti ke bajt për 20 vjet mi kokë, e pas ke bajt tepër që atë person që po flet. 20 vjet ti e kon më afërt se unë me ta. Kur? 20 vjet dy ti një kohë deputet Jo. Parlament Kosovës. Pranaj, mos mboni qiso gjanash të pavërteta se nuk ka kuptim prej qytetarëve të Kosovës. Trego programin, tregoni programin çka keni, çka keni me shpalus. Dhe një pyetje pata për Xhafer Tahirin. Po më intereson